Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka uruar qytetarët me rastin e 18 vjetorit të Pavarësisë së Kosovës. Pas ngritjes solemne të flamurit shtetëror, ajo theksoi se kjo është një ditë feste dhe krenarie për të gjithë qytetarët e vendit. Osmani u shpreh se 17 shkurti është një moment bashkimi, ku përveç festimit të shtetit sovran e të pavarur, përkujtohen edhe të gjithë ata që sakrifikuan gjithçka për lirinë e Kosovës. Sipas saj, shteti i ri tashmë po hyn në një fazë pjekurie, falë përkushtimit dhe sakrificës së brezave të tërë. Është një ditë ku të gjithë bëhemi bashkë në radhë të parë për të festuar këtë përvjetor të shtetit tonë të ri, i cili tashmë po hyn në moshë të pjekurisë dhe në të njëjtën kohë bëhemi bashkë për të përkujtuar të gjithë ata që sakrifikuan gjithçka në mënyrë që ne sot ta gëzojmë shtetin. Natyrisht që sakrifica për të arritur deri këtu ka qenë shekullore. Shpeshherë ne fokusohemi tek vitet e fundit, tek vitet e 80-ta, 90-ta, por në fakt kanë qenë breza të tërë që kanë dhënë gjithçka në mënyrë që sot ne ta gëzojmë shtetin e pavarur të Kosovës. Shprehim respektin më të thellë për të gjithë që kontribuan, shprehim respektin më të thellë për rrugën, vizionin dhe kontributin e presidentit tonë historik, atit themeltar dhe arkitektit të pavarësisë së Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova, për sakrificën e familjes Jashari në krye me komandantin legjendar Adem Jashari, për mijëra dëshmorë heronj të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për të gjithë ata që dhanë jetën, dhanë mundin dhe bënë sakrificë në mënyrë që sot të gjithë së bashku t'i gëzohemi shtetit tonë. Natyrisht që është pikërisht kjo sakrificë që ka trasuar rrugën tonë përpara, për forcimin e shtetit tonë, drejt rrugës euroatlantike në këtë familje ku ne gjithmonë e kemi pasur vendin. Rroftë Republika e Kosovës për jetë e mot.